Përshëndetje Ministrisë së Bashku, vijmë programin Rezidielli këtu në ekranin e Report Televizion dhe do të jemi me hapësirën e fleshit informativ të orës 10 së pari ndajmë ngjarjet kryesore. Kuvendi ka miratuar me 74 vota pro projektin për portin e ri të Durrësit. Pas debateve e replikave, projekti është votuar pas mes nata, ku të pranishëm në seancë kanë qenë 107 deputet. Buxheti vitit 2023 dhe paketa fiskale është miratuar me 75 vota pro dhe 36 kundër. Porti turistik i Durrësit është një investim historik për vendin dhe të ardhmen ekonomike. Do të ishte kryefjala e kryeministrit Edi Rama me një fjalim që zgjati rreth një orë dje në kuvend. Ai tha se opozita e non gratave nuk e ndal atë. Ndërsa Enkelidari Beaj sqaroi se ky projekt do të kthehet në aferën më të madhe të pastrimit të parave të krimit. Partia Demokratike e drejtuar nga Enkelidari Beaj tashmë ka gati një pjesë të emrave me të cilët do të kandidojnë në zgjedhjet e 14 maj të vitit ardhshëm. Pas Agron Kaplanit për Mallakastër në Report Televizion mëson ekskluzivisht edhe emrat e kandidatëve në Kuçov, Dibër dhe Lezhë. Kryeministri Edi Rama e ka cilësuar si vendimin e dur marrëveshjen e firmosur nga Albin Kurti për targat me Serbin, duke i quajtur sulmet pa drejta reagimet ndaj tij. Sipas Edi Ramës, Albin Kurti u soll si kryeministër me këtë vendim. Një laboratori për punimit kokainës është zbuluar në Frakull të Virit gjatë një operacioni të spakut dhe DEA-s amerikane. Laboratori ishte vendosur në shtëpinë e ish-kreut të komunës Viktor Çervanako, ndërsa droga mbriti në thasët me ple. Presidenti francez Emmanuel Macron është në një hetim gjyqësor me akuzën e favorizimit dhe financimit palishën fushatës zgjedhore të vitit 2017. Gazeta franceze Le Parisien thotë se hetimet kanë të bëjnë me financimet të dyshuara të palishme në fushatat presidenciale që çon atë në drejtim të Elizeas në 2017 dhe vitin 2022. Deputetët në Kuvendin e Republikës Shqipërisë nuk mund të linë pas emocionet e Katar 2022 edhe pse ishin në seancë maraton për portin e Durrësit dhe buxhetin e vitit ardhshëm. Kreu grupit parlamentar socialista Oland Balla po shijonte ndeshjen e Brazilit teksa fliste Ina Zhupa, e cila i ka tërhequr vëmendjen kur Balla u emocionua për golin e Brazilit.